me një pjesë mjaft interesante. Zai Fundo duhet ishte, pra paka shumë në këto ditë duhet mbushte 124 vjet. Ai është një prej figurave më të njohura të lëvizjes komuniste në Shqipëri, por të fillesave të lëvizjes komuniste, atyre që konsideroheshin komunistë të vërtet që besuan tek ideali i komunizmit. Në fakt, jeta e Zai Fundo si ishte shumë dramatike, ishte një jetë e cila pati shumë kulme, shumë lëvizje, është protagonist në disa nga eventet e rëndësishme në nivel europian të komunizmit. Por fundi i tij është tragjik. Është ky dokument. Kjo është foto e Zai Fundo si po shihni, një nga të paktat fotot mbetuar. Por ky dokument që po shihni mbas shpinës time është njëri prej dokumentave më të diskutuar dhe njëkohësisht më të komentuar që i përket periudhës së komunizmit. Është shënimi i vetëm që Enver Hoxha ka lënë me dorën e tij për ekzekutimin e një personi. Asnjë prej kriminalëve, diktatorëve ose udhëzve të Europës komuniste nuk ka urdhëruar drejt për drejt vetë dëshkrimin e tij. Madje as Josef Visarionovic Stalini ekzekutimin e një personi. Në 21 shtator të vitit 1944, Enver Hoxha i ka cituar radistit të tij këtë telegram, i cili i drejtoi brigadës 5 partizane që ndodhej në zonën e Dibrës. Zain e Fundos ta torturoni deri në vdekje dhe pastaj ta pushkatoni. Ti kërkohet të jap shpjegime për këto pyetje. Pse ka ardhur në Kosovë? Kush e ka dërguar dhe me ç direktiva? Cilat janë qëllimet e Ganiut dhe të englezve? Të jap shpjegime për aktivitetin e tij të mëparshëm dhe për tradhtinë e tij. Depozitimet e Zaiut na i dërgoni këndej me një njerëz të sigurt. Zaiun e vrisni andej. Enver, është 21 shtator i vitit 1944. Në një foto të pak kohëve më parë, lutem nxirr pak foton e Zai Fundos me familjen Bajraktari, në një foto të pak kohëve më parë, Zai Fundo është fotografuar në këtë foto që shihni së bashku me togerin, kapitenin britanik Hibberdin, është fotografuar së bashku me vëllezrit kryeziu, të cilët mes duke pasur një mision britanik pranë tyre, por rezistonin në Kosovë, pra në zonën e Gjakovës, kundër Gjermanëve. Edhe vetë Zai Fundo po lufton dhe kundër Gjermanëve. Fakt, jeta ti, si kur se thash, është shumë interesante, ka lindur në Korçë, ka studiuar në Francë, më pas u zhvendos në Berlin, u zhvendos në Bashkimin Sovjetik, prej Bashkimin Sovjetik në Berlin. Në Berlin u akuzua së bashku me Gjergj Dimitrovin, drejtuesin e mëvonshëm Bullgarisë Komuniste për djegjen e Rashtagut, një prej proceseve më të famshme të Europës në vitin 1933, u largua nga Gjermania, u arratis në fakt nga Gjermania, në Francë sërish në Bashkimin Sovjetik, u largua dhe nga Bashkimi Sovjetik kur u thye me Stalinin, siç thot Enver Hoxha në librin e tij me Stalinin gjatë vizitës dhe takimit tij të parë. Stalini e pyeti çfarë ndodhi me Zai Fundon, ishte ndoshta emri i vetëm shqiptar që Stalini kujton. Enver Hoxha tha e pushkatuam. Dhe Stalini tha e meritonte sepse ai ishte një trockist i vërtet. Në fakt Enver Hoxha dhe Zai Fundo njiheshin që prej viteve 30 në Korçë, në librin ku lindi partia ai përshkruan takimin e tij të fundit ose kontaktin e tij të fundit me Zai Fundon në 7 prill vitin 1939, ditën e pushtimit të Italisë fashiste. Si thotë ai, Zai Fundo po kërkonte armë për të rezistuar fashizmin. Italianët e arrestuan Zai Fundon dhe e dërguan në vendotenet e Italisë, ku vuajti dënimi së bashku me disa nga personalitetet më të rëndësishme italiane, të smajtës italiane të asaj kohe, të internuar nga dhe të burgosur nga Mussolini, midis cilëve Sandro Pertini, presidenti i arshëm i Italisë në vitet 80. Ai u kthye në Shqipëri në vitin 1943, u bashkua luftës kundër gjermanëve, por u pushkatua, ky është burgu ku ai ka vuajtur, u pushkatua nga partizanët. Un kam sot Elvi Fundon një tafër me ti për një intervistë në të cilën rreth 15-20 minuta do fokusohemi tek jeta e Zai Fundos, sidomos tek fundi i tij tragjik. Mirëmbrëma, mirë se ke ardhur. Zai Fundo ka lindur në Korçë apo jo? Zai Fundo ka lindur në Korçë në mars të, në 20 mars të 1899-s në një familje tregëtare, të cilët kishin rënë në qytetin e Korçës në rreth viteve 1850 dhe është djali i bashkë tre vëllezërve dhe një vajze të Luka Fundos dhe trashëgimtarëve të tij. Familja ishte në gjendje të mirë ekonomike? Familja ka qenë një familje tregtare e cila kishte zbritur nga Voskopoja, po? Dhe në gjendje shumë të mirë ekonomike, këtë tregon dhe fakti se të gjithë fëmijët e tjerë, vëllezërit e Lazar Fundos, kishte zbritur nga Voskopoja. Po, rreth viteve 1830 në qendër të qytetit të Korçës, ku kanë pasur dhe shtëpinë e tyre, atje ka lindur katër djemë dhe një vajzë, dy prej të cilëve ishin nga tregtarët më të mëdhenj të Korçës, e tregojnë kjo është dhe pamjet, kjo është zona, është diku atje ku ndodhet bashkia e sotme ose ish Pallati Kulturës, prapa mapos në Korçë i thonë, dhe gjithë pjesa e cepit rrugës është e Fundove. Kjo është një foto e viteve 1900,
dhe tregon familjen Fundo dhe shtëpit ku, ka lindur Zaj Fundo dhe vëllezrit e tij dhe motra. Ku studioi Zaj Fundo? Zaj Fundo ka studiuar fillimisht në Selanik, në liceun francez, dhe një vllah tjetër i tij më pas, i cili ka qenë gjyshim, ka studiuar në universitet, një tip shkolle e mesme amerikane. Në vitet, diku në vitet 1919, Zaj Fundo ne e gjejmë në Francë. Babai i tij e çon për të studiuar në Sorbonë. Në Sorbonë të Francës. E çon në Sorbonë të Francës për të studiuar për jurisprudencë. Rreth cilit vit, në çfarë moshe ishte? Rreth vitit 1919, rreth moshës 20 vjeçare. Rreth moshës 20 vjeçare. Pasi ka bërë liceun francez të Selanikut, ai shkon për të studiuar në Sorbonë të Francës. Çfarë studioi në Sorbonë? Në studioi, ai studioi për jurisprudencë dhe në ato vite flitet që dhe sipas dokumentave ishte një njohës shumë i mirë të paktën 4 dhe në 5 gjuhëve tuaja. 4-5 gjuhë tuaja. Sepse fliste greqisht, frëngjisht. Pra kishte mbaruar liceun francez Selanikut, shkoi të studionte në Sorbonë. Lutem më nxirr një foto të Humanitetit. Ne kemi, pra ju keni sjell një foto të gazetës Humanitet, organi i komitetit i Partisë Komuniste Franceze e drejtuar nga Jean Jaurès. Kjo është vitit dhjetorit të 1921-shit, ku Zaj Fundo është një nga donatorët atje. Është një shkojtur me të verdhë. Zaj Fundo është një donator i Partisë Komuniste Franceze. 20 frangari. Ka dhe një detaj tjetër, po e kam të më vonshëm në histori, po bëj një kapërcim të vogël, ku në kohën e Zogut në dokumentat atëshme thuheshej se kishte paguar një çantë me florin për të bler armën në kohën e Zogut e tjera histori. Dhe Zaj Fundo që i shkoi të studionte me paratë familjes tij mbasi kishte mbaruar, u angazhuar në lëvizjen komuniste. Atëherë, me sa po shikojmë nga dokumentat historike, por dhe faktet që po dalin ditë pas dite, shumë nga personalitetet e kohës që janë të ndarë në dy linja. Një linjë që ishte linja e djathtë, që ishte popullorët, nacionalistët, dhe pjesa e të majtës komuniste. Dhe të rinjtë, po mos ishin komunistë, atëherë nuk quhej, shikoni dhe si modernizëm, si një pjesë për shkak që vinte pas luftës parbotrore, feudalizmi. Kishte kontradikta Fundo me familjen e tij për bindjet politike? Ai nuk ka pasur kontradikta, pasi më pas ai është kur është kthyer në vitet 38-39 në Koç, ai ka qëndruar në shtëpinë e tij. Në vitin 24, në familjen tonë, në shtëpinë tonë, atje ku ju treguat fotot, ka jetuar Fanoli, i cili zgjedhur deputeti i Koçës në 1924. Fanoli ishte mik me Zaj Fundo në vitin 1924. 24. Në 44, kur mori vesh ekzekutimin e tij, ai tha që Shqipëria nuk e ka luksin të ekzekutojë njerëz. Vallë, çfarë do na ngelen thotë? Çfarë do na ngelen të ekzekutojmë njerëz të nivelit të Zaj Fundos? Në vitet 1921, 22, 23, kur kthehet në Shqipëri, ai bashkohet me Fanolin apo jo? Ai bashkohet, ai kthehet rreth vitit 23, bashkohet me Fanolin, është pjesë e lëvizjes të vitit 1924, basi ishte diplomuar në Sorbonë për jurisprudencë, ku dhe ishte bërë një majt komunist. Është një nga filozofët e të majtës, po të shikojmë dokumentat e mëtejshme që do të shikojmë, por Lazar Fundo në atë kohë, pas vrasjes së Avni Rustemit, përflitet sipas dokumentave që ka pasur një rol dytësor ose tretësor në qeverinë e Fanolit, tip sekretari i rinie në qeverinë e tij. Pas vrasjes së Avni Rustemit, ishte 25 vjeçar. Ka qenë vetë thjesht vetëm 25 vjeç. Ai është një nga njerëzit që merr drejtimin e gazetës Bashkimit. Pas vrasjes së Avni Rustemit, ai bëhet drejtori i gazetës Bashkimi dhe largohet nga Shqipëria. Me ardhjen e Zogut largohet nga Shqipëria dhe shkon për studime në Bashkimin Sovjetik. Çnë në Bashkimin Sovjetik? Ka disa lëvizje për shkak të lidhjeve me Nolin dhe lidhjeve që Noli kishte pasur me Bashkimin Sovjetik. Lazar Fundo gjen mundësinë që të shkojë atje studion dhe studion për filozofi dhe bëhet profesor filozofie në Universitetin e Shën Peterburgut. Ne kemi mundur pra, të gjejmë. Pra, pasi kishte studiuar në Sorbonë për drejtësi, u vazhdoi në Moskë studimet për filozofi. Në Moskë, atje u bë profesor Universitetin e Shën Peterburgut. Jepte mësime, nuk mund ta themi profesor universiteti sepse janë detajet e kohës të cilat unë nuk dua të them. Biles ke foto të viteve 30, atje është bërë mik i ngushtë me shumë nga njerëzit e së majtës asaj kohe. Por të smajtës europiane, por dhe shqiptare. Për shembull në këtë foto këtu e shikoni me Tajar Zavalanin, me Safulla Malishovën, në letër këmbimet që ne kemi parë. Po, Safulla Malishovës është dhe Këlliçi. Selim Shpuza, më duket quaj. Selim Shpuza, Lazar Fundo, po. Është dhe Këlliçi. Këlliçi dhe Tajar Zavalanin. Që me sa di më duket se është gjyshi ose stërgjyshi Belind Këlliçit, që është një person publik politik. Në atë kohë, Zaj është akuzuar se ka qenë një trockist, pra ka qenë me pjesën e... Dhe si u largua nga Bashkimi Sovjetik? Dhe nga bashkimi Sovjetik, ai është larguar më pas, ka shkuar në Gjermani, ka pasur lidhje me një vajzë
që bashketonte që quheshe Margot. Ndërkohë në Gjermani erdhi Hitleri në pushtet. Në vitin 1933, me djegën e Rashtagut, siç ju e përmendët, ka pasur një proces. E kemi foton me bashketuesen e tij. Me bashketuesen e tij. Besoj që regjia e ka, është një foto. Është larguar fotoja e bashketuesës tij dhe shtëpia ku ata kanë jetuar në Saint Christophe në Francë. Në Francë, po. Ka ikur në Francë. Kjo është pas ai u arrestua nga Hitleri apo jo? Në atë momente thuhet që është bërë një hetim dhe së bashku me atë kanë mundur të shpëtojnë ndjekjes. Më pas ka shkuar sërish në Moskë dhe në Moskë pas shpalljes Trockit tradhtar dhe mbështetësve të tij, të cilët vinin nga kryesisht nga familje të pasura intelektuale, rreth vitit 35-36 dhe nga katakombet e Moskës ka ikur drejt Mongolisë. Biles në arkiva drejt Mongolisë, në arkivat e Shën Petërburgut ne kemi gjetur dhe poezi që Zaj Fundoja ka bërë për Mongolinë dhe në shtëpi në familjen tonë gjetur në Mongoli. Po, dhe nga Mongolia nga Moska në Mongoli, po nga Mongolia si nga Mongolia pastaj është rikthyer në Shqipëri përfundimisht. Nga Mongolia në Shqipëri. Nga Mongolia është. Dhe në sa vite jetoi në Shqipëri? Në Shqipëri është kthyer diku tek vitit 37-38 dhe në vitin 39, pasardhjes së Italisë fashiste në 7 prill, kemi dokumentin e Enver Hoxhës që ju e përmendet, ai përpara Bashkisë së Korçës, sipas Enver Hoxhës, fliste bërtiste me gjeste dhe akte kërkon të Cilat kanë qenë raportet e Zaj Fundos me Enver Hoxhën? Enver Hoxha ka arritur të mësoj familjen në detaj më shumë. Unë nuk jam, sepse ai u pushkatua shumë. Unë nuk kam historian, por kam dy fakte historike, të cilat janë kur lindi partia dhe për shokët e mi pioner, ku ai flet dhe në vepra 23 që Enver Hoxha flet për Zaj Fundon.